Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kjo është kura e preferuar e doktorve që e mbajnë sekret dhe kuron me djetras në mundje. Arat për mbajnë sasi të konsiderueshme të acideve indyrore omega 3. Ato janë të pasura me fibra, vitamina B, magnez dhe antioksidant si vitamina E. Studiuesit janë më të bindur se kur për përfitime dhe vlerat ushqyese që kanë arrat. Rreth 90% e fenoleve gjenden tek cipa e saj. Po ju prezantojmë një pije tepër ekonomike dhe mbi të gjitha që bën mrekullinë në shëndetin e gjithë secilit përgatitja e saj bëhet kështu. Mbushim një got me uj dhe hedhim brënda saj, një ose dy arra. E lem të qëndroj të rnatën dhe në mëngjes me stomakun bosh, pra esëll e pim. Kë lëngë do të ullë kolesterolin, do t'ju ndihmoj në humbjen e centimetrave dhe në zvogëlimin e celulitit. Mund t'a konsumoni dheri sa të arrini Peshën tua ideale Nuk ka efekte ansore as të kënënat që u foshnjat me gji. Uj arave bën mrekulli për shëndetin tuaj. Arat janë shumë të pasura me acide indyrore omega 3, të cilat mbrojnë shëndetin e zemrës dhe trurit. Ato ulin rezikun e sëmundjeve të trurit, sklerozës dhe alëzhajmerit, arrat janë të vetme që përmbajnë sasido me thënëse të omega 3 me bazë bimore dhe acidit alfa-linolenik për të cila trupi ka kaq shumë nevoj. Përveç acideve indyrore, arrat janë shumë të pasura me vitamina, minerale dhe fiber. Si pas të dhënave rekomandohet, ngrënja e një grushti me arra regullisht, jo vetëm për shëndetin e zemrës dhe të trurit, por edhe për rënjën nga pesha. Kjo sepse një sasi e tjil ofron 4 gram protein, 2 gram fiber dhe magnes të bolshëm, një nga mënyrat më të mira për të shfrytëzuar Vlerat e arrave është që të pini ujin e tyre. Përfitimet e ujit të arrave për shëndetin. Uji i arrave përshpejton rënien nga pesha dhe shkrin depozitat diaimore. Nëse konsumohet rregullisht, ky lëng i jep trupit energji dhe eliminon lodhjen dhe plogështin. U i arave rekomendohet veçanërisht për meshkujt në bitë 20 vjeqë që vuajnë nga prostata. Për gratë shtazën, u i arave i bërë mirë jo vetën fetusit dhe zhvillimit të ti, por edhe pengon shtimin në peshtë në nësëre. U i arave ndihmonë mëlqin dhe bën më të fortë rolin e saj të eliminimit të toksinave. Ky lëngë rekomandohet për njërëzit të cilët vuajnë nga tiroidet dhe kolesteroli lartë. Uj i lart. ujë arëve është shumë efikas për përmjërsimin e tretjes dhe eliminon gazrat e tepërt. Si ta përgatisni, merë një djetara të qëruara dhe futeni në të nxere. Hidhini gjasht gota me ujë dhe lëreni të zihenë. Për 7-8 në 8 orë në ambjentet nga dalta, pas ti të kene zdirë, kulloj lëngun dhe hitheni në kavanoz qelqi. Arrat mund t'i konsumoni ose t'i përdorni në ndë një recetë gatimi. Ju mund të pini një gotë në mëngjes esël dhe një gotë në mbrëmje për para gjumit. Përse duhet që t'a hani mjalt me arra? ja i laci 100% naturor. Përzdini gjus më kilogrami ara dhe gjus më kilogrami mjalt të pa përpunuar, mund të shtoni dhe lëng limoni. Këtë përzdirje duhet ta konsumoni tre her në dit, para konsumimit të vakteve. Mjalti me ara janë dy ushqime që jo vetëm plotësojnë, por edhe përmjërsojnë vlerat e njëri tjetrit ullë tensionin e gjakut. Rekomandohet që të përdorni 100 gram ara dhe 100 gram mjalt. Gjdo dit për 25 dit me radhë, sigurohoni që ke një furnizim të bolshëm të këtyre dy produkteve në shtëpi dhe mba një mën që arat ka një efekt laksativ. Ndihmon me anemin dhe gjakun, përzini, 500 gram mjalt dhe 500 gram marat të grira dhe lëngun e një limoni. Si pas preferences mund të shtoni deri në tre limon. Vendose një masë në një enë qelqi, merë një nga një lukë gjele tre herë në ditë, gjusë omore për para gjdo vakti. Forcon imunitetin, merë një sasi të barabarta të mjalti dhe të arrave dhe ti përzdini së bashku. Shtoni copa limoni ose thjesht lëng limoni. Në këtë recetë zakonisht përdoren arrat të njoma, por në vënd të ndryshme. Përdoren edhe arrat e pjekura. Pisheni arrat në furë në një temperatur për 150 gradë Celsius për disa minuta. Shia e tyre do të shumë fyshoj dhe kjo nuk do t'ju prite të konsumoni më shumë. Lehtë të sonë, dhimbje në kokës. Ky kombinim shëron dhimbje të kokës, ndaj në vënd që të merë një ilace, konsumoni një dirë në 2 lukë gjellë mjalt me ara në ditë. Kjo recet do t'ju vinë në ndimë edhe nëse vuani nga pa gjumësia ose probleme si ulqëran në stomak. Merë një 20 gram arat të grira dhe hidini në uj të valuar. Kulojni dhe do të përfitoni një lëngë të njashëm me qumshtin. Shtoni 2 lukë gjelle me mjaltë dhe pjeni 2 dirë në 3 lukë gjelle në ditë. Gjdo gjusë omore për para qdo vakti. Këto janë në arsyet përse duhet të konsumoni arat qdo ditë. Arat ka një histori të gjërë. Mira vjeqare dhe kanë qënë ushqimi i mbretërve në persin e lashtë. Ato përmbajnë sasi të konsiderueshme të acideve indyrore omega 3 dhe janë gjithashtu të pasura me fibra, vitamin B, magnez dhe antioksidant si vitamina E. Studiuesit janë më të bindur se kur për përfitimet dhe vlerat ushqyese që kanë arat rreth 90% e fenoleve të këcipa e saj, forma e vitaminës e, gjendet e kara dhe është e rralë dhe shumë ushqyese. Arrat siguro një nivel, jashtë zakonisht e lartë të vitaminës e. Këto janë të mirat që arrat ofrojnë për shëndetin tuaj. Përmbajnë vitamina dhe minerale. Arrat përmbajnë një sastit e lartë të vitaminës B6, shumë folate dhe tiamin. Gjithashtu, arat përmbajnë dhe një sasi të konsiderueshme të vitaminës E. Një antioksidant naturor ndihmon në luftimin e radikaleve të lira si pasoj e stresit, duke reduktuar rudat në fityr, uj i arave, gjithashtu përmban biotin, kalium, omega 3, 6 dhe omega 9. Këto element forcojnë folikullin e flokut, evitojnë rënjen dhe trajtojnë zbokthin. Arra ka dhe veti kundër mykut dhe mba në larkë infekcionet. Ushin lukurën, vitamina B së bashko me vitamina E, një antioksidant naturor, ndihmon në luftimin e radikaleve të lira, si pasoj e stresit duke reduktuar rudhat në fitur. Vajarave ushqen lukurën, zbarët rathët e zinë poshtë syve dhe relakson lukurën. Luftojnë diabetin e tipit 2 Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë videon tonë.